ekipa i të pitoshu me në video kështë vitë jaj me më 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 krofni su të e më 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 krofni të të kojë se më të kënësu u disë svoj knjima ka të se rrasë se shkuallë të në se të uvalë të në tjesë në se ka ushtu i di të odë pishë dhe mirë shumë së Rosberry Baš se zanimljivo. Ako se svidio ovaj video,